söyleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men tebiyahu bi ihsanin ila yevmiddin. Falëndrimi dhe lavdërimi i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Salavat dhe selam qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe gjithë ata të cilët ndjekin udhëzimin e tij deri në ditën e fundit. Allahu Azza wa Jall na ka treguar në Kur'an se qëllimi i krijimit të njeriu është që ai të adhurojë Allahun Azza wa Jall. Siç edhe thot në Kur'anin famullor, "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa li'budun." Nuk i kam krijuar njerëzit dhe gjinet për gjë tjetër vetëm se që të më adhurojnë mua. Allahu Azza wa Jall përmes të adhurimit i ka dallu edhe krijesat e tij. Për shkak se brenda vitit Allahu Azza wa Jall ka lënë sezona ndryshme të adhurimit. Kohë, dit, muaj. Dhe këtë e ka bërë në mënyrë që shifës se cilët prej robërve të ti janë më të përkushtuar ndaj këti adhurimit për të cilin edhe janë krijuar njerëzit. Allahu Azza wa Jall ka bërë dallim edhe mes pejgamberve ti. Jo të gjithë pejgamberët janë të njëjtë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është vula pejgamberve, dallon prej pejgamberve tjerë mundin, sakrificën që e ka pas në përhapjen e fesë Allahut Azza wa Jall në misionin e vet, ka qenë mund sakrificë më i madh si pejgamberve tjerë. Andaj edhe është veçuar prej pejgamberve tjerë. E njëjta gjë është edhe të shokët e tij. Jo gjithë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë të një niveli. Për shembull, kemi pas prej tyre Ebu Bekir radhiyallahu anhu, Omerin, Uthmanin, Aliun, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të cilët janë ndalluar prej shokëve të tjerë, sigurisht se për shkak të përpjekjeve tyre, për shkak besimit tyre të thellë, veprave tyre të cilat i kanë lënë pas sakrificave dhe përpjekjeve të cilat i kanë bërë në ndihmimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në përhapjen e fesë Allahut Azza wa Jall. E njëjtë gjë është edhe me lajket Allahut Azza wa Jall. Të gjitha me lajket një njëta, dhe të gjitha i nështrohon urdhit të Allahut Azza wa Jall pa kufar hezitimi, pa kufar refuzimi. Dhe qëllimi i tyre kryesor gjithashtu është vetëm adhurimi i Allahut Azza wa Jall, sepse nuk bojnë pun tjetër përveç adhurimit. Një po me gjitha të me lajket, engjujt e Allahut Azza wa Jall dallohon disa prej tjerave, si për shembull Gjibrili a.s. Meleku i cili ja ka zbriç pallën pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall. Pastaj kemi Mikailin, e kemi Israfilin, pastaj me lajke të cilët e bartin arshin Allahut Azza wa Jall. Këto me lajke dallohen prej me lajkeve tjera. E njëjta gjë është edhe me vendet për shembull. Sikurse Çabja, i cili është vendi më i dashur tek Allahu Azza wa Jall. Prej gjithë kësaj toke të cilin Allahu Azza wa Jall ka kriju. Pastaj kemi vendin xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj kemi Mesjidin Al-Aqsa-n. Këto vende dallojnë prej vendeve tjera. Do të Allahu Azza wa Jall ka bë në krijesat e tij që të ketë dallime. Për shkak elementeve të cilat ato i përbajnë në vetë. E njëjta gjë është edhe me ditët. Jo të gjitha ditët në të cilat viti rrotullohen to janë të njëjta. Ka ditë cilët janë më të vlefshme se ditë tjera. Ka net të cilët janë më të vlefshme se ditë tjera. Për shembull, 10 netët e fundit të Ramazanit janë shumë më të mira se 10 netët tjera të vitit. Brenda këtyre 10 netëve i kemi natën e Kadrit, e cila dallohet prej netëve të tjera. E ka vlerën sa të njëmi netëve të tjera. Prej ditëve gjithashtu kemi 10 ditët e para të Dhulhijxhes. Dhulhijxha është muaj i tretë pas Ramazanit. Po të kemi Ramazanin, pastaj kemi Shevalin, pastaj kemi Dhulqa'de,
Edhe pastaj kemi Dhul Hijja. Pas Ramazanit, Dhul Hijja është muaj i tretë. Dhul Hijja është muaj prej muajve i cili merë pjesë në muajt e haqët të cilat i quaj. E muajt e haqët janë tri. Shevali, i cili është pas Ramazanit, vener, Dhul Qa'de edhe fillimi Dhul Hijjës. Këta tre muaj quen muajt e haqët. Sepse që nga barimi Ramazanit, deri në 10 ditë haqës, njerëzit fillojnë vetëm se mu pregatit për haqë. Dikush e ka udhëtimin e largët, edhe i duhet më udhëtu shumë, me kafsh apo diçka tjetër. Brenda këtyre muajve, këto muaj Allah Azzel i ka cilësu si muaj të haqët. Mi po, Dhulhijja, ky muaj i tretë, pas muajit Ramazanit, gjithashtu është pjesë e tre muajve të shenjtë të cilët Allahu Azzel el-Hurum, të ndaluar, të cilët Allahu Azzel i ka cilësu në Kur'an. Dhulqa'de, Dhulhijja edhe Muharremi. Muaj Muharrem. Këto 10 ditë të Dhulhijjës, Allahu Azzel i ka përmen në disa citate kuranore të ndryshme. Dhe është betu në ato ditë në mënyrë të përgjithshme, në disa prej tyre është betu në mënyrë të veçantë. Për shembull, thotë Allahu Azzel, wal fajri wa layalin ashr. Thotë pasha agimin. Wa layalin ashr dhe 10 natët, që është për qëllim 10 ditët. Dhe këto janë ato të 10 Dhulhijjës, të cilat janë përmendur në hadithet shumë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që do t'i shohim pak më shumë më vonë. Allah Azzel ka thënë Kur'an, el hajju ashhurun ma'lumat. Haji është muaj të caktuar. Prej tyre Shawali, Dhulqa'de edhe Dhulhijja. Dhe këto, kjo është një konsensus unanim prej sahabëve, gjenerata mas shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, imamat e mëdhëve ndryshëm e kështu me radhë. Allahu Azzel këto 10 ditë i ka bë edhe si plëtsim të 40 diqit të Musajt a.s. të cilën e ka përmen në Kur'an. Plëtsim i 40 diqit që t'ja ka përmtu Allahu Azzel, wa wa'ad në Musa 30 lejle, wa i ka përmtu Musajt a.s. 30 diqit, wa atmem në habi ashin dhe e kem plëtsu me 10 të tjera, fa temme mikatu Rabbihi 40 lejle, edhe ju plëtsu mikati i Zotit ti për Musajt a.s. 40 natë. Komentatorët e Kuranit ka thonë se ato janë 10 ditët e Dhulhijjës të cilët Allahu Azzel i ja ka plësu kujt Musajt a.s. 10 ditët e Dhulhijjës janë plësimi i muajve të vitit gjithashtu. Plësimi i muajve të vitit janë ditët e zaktuara ku në to përmenet Allahu Azzel shumë. Ku në to përmenet Allahu Azzel shumë. Thotë Allahu Azzel në Kuran, u edhë kur usmë Allahi fi ejamin ma alumat ala ma razakohum në behimet e lanaham, u edhë kur usmë Allahi e përmendin emrin Allahu të zëgjel në ditët e caktuara, ditët e caktuara 10 ditët e Dhulhijjës. Dhe kjo, këto ajete të Kur'anit tregojnë për vlerën e Dhulhijjës të cilën e kanë, të cilën e kanë, për cilën besimtarët duhet me i kushtu vëmendje, për shka këpunve, vlerës së punve edhe veprave të cilat besimtarët duhet me i punë to, në të cilat ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në cilat ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ajeti cilën e përmenëm, ku të regonë se në këto ditë duhet me përmenë Allahu Azzel shumë, kjo është ajo për cilën edhe i ka kriju Allahu Azzel. Dhe në çdo ajet haxhit, në realitet, Allahu Azzel ka përmend, ka tregu, ka citu, se të përmendurit i ti është i kërkuar prej besimtarve. Thotë Allahu Azzel, këdhalike se kharraha lekum, li tu kebbiru Allah e ala ma hedekum. Ja ka nështru juve ato, që ju, dëponit të këbir, thuani Allahu Akbar. Thotë me përmend Allahu Azzel. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة العام. الحج ذو الحجة من كذ موي بريهن كربانا شم ثيرا كربانا شم
Qëllimi i kësaj është përmendurit Allahut Azza wa Jall. Sepse përmes kësaj lavdërohet Allahu Azza wa Jall. Përmes kësaj përmendet Allahu Azza wa Jall. Përmes kësaj thuhet Allahu Akbar, bie tekbir. Li kulli ummetin ja'alna mansaka. Allahu Azza wa Jall po na tregon se çdo ummet e ka pas për obligim therrin e kurbanit. Shenjë e çdo ummeti të mëhershëm që Allahu Azza wa Jall ju ka dërguar pejgamber atyre, që ju ka dërgu profet atyre, ka qenë që ata me prej kurban. Nuk është thirrja e kurbanit shenjë vetëm me ummetit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, por ka qenë shenjë e ummetit Isaut alaihi salam, shenjë e ummetit Musaut alaihi salam, çdo pejgamber, likulli, çdo ummeti tjetër që ka pas pejgamber. Liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, që me përmenë Allahun Azza wa Jall në kafshë të cilat i ka furnizuar bagëtit ku prehen për hijet të Allahut Azza wa Jall. Allah Azza wa Jall ka tregu se në heq është një ditë e caktuar me Arafati, cila është me vlerë të madhe shumë. Edhe në këtë ditë, masi kryet Arafati, Allah Azza wa Jall ka thonë, edhe pse në Arafat përmenë shumë Zoti, i lutemi Zotit shumë, prapë se prapë pas Arafatit, muslimani vazhdojnë me përmendën e Allahut Azza wa Jall. Thotë Allah Azza wa Jall në kënë, fe idha fattu min Arafati, fe dhkurullah e ndel meshar el haram. Thotë, kur ta kryeni Arafatin, kur të largoni për aty, përmendin e Allahun Azza wa Jall, el mesh'ar el haram, wa dhkuruhu kema hedakum, wa in kuntum min qabli, lemin e mine dhalin. Dhe qka? Përmendin e Allahun Azza wa Jall të ato vendet e shenjta, në Qabe, në Tavaf, në Mina, gjëtë gjuhet i zgurve, lefdrana atë shumë, bënë të sbi atë shumë, ashtu që që ka uzu, edhe pse me atë ishin të devijuar. Thotë Allah Azza wa Jall, fe idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum abaakum au ashaddu dhikra, edhe pasi që të kryeni të gjitha ceremonitë e haxhit, fadhkurullah, përmendeni sërish Allah. Let jetë gjuha e muslimanit vazhdimisht e lagur me të përmendurit Allahut Azza wa Jall. Mëngjes e mbrëmje, çdo vend të lidhshëm ku na i ka mësuar pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka dhikrikum abaakum, ashtu si që përmendëri babalarët e juaj vazhdimisht, apo edhe më shumë, duhet të përmendëni Allahun Azza wa Jall. Pra, në Dhulhijxhe, përmendje Allahut Azza wa Jall është e kërkuar deri në maksimum. Përmendje Allahut Azza wa Jall është e kërkuar deri në maksimum. Edhe kjo është ajo që i veçon këto ditë që ne kanë mbetur 5-6 ditë të muajit Dhulhijxhe, në muajin Selhimi, tash jemi Dhulkade. Pas 5 apo 6 dite do të hyjmë në Dhulhijxhe. Fillojnë ditën këto të përmendurit Allahut Azza wa Jall është e dashur shumë. Është me vlerë të madhe. Është me vlerë të madhe. 10 ditët e Dhulhijxhes dallohen gjithashtu me vlerë për shkak se në të gjendet dita e rrujes, dita 8. Dita 8 e këtij muaji Dhulhijxhes është ajo ditë kur haxhinjt shkojnë edhe stacionohen në Mina. Mina është vendi ku gjenden shatorat. Aty vendosen për me fillu haxhin. Për me fillu haxhin. Është ditë kur haxhinjt shkojnë i veshin ihramat, e veshin petkun e bardhë. Zhveshin çdo rrobë tjetër përveç petkut bardhë. Edhe i kanë ndaluar shumë punë. Pse? Sepse ata prej ati momenti, prej kësoj ditët më allë, ditës të jetë, të muaj Dhulhijxhe, ata lidhen me Allahun Azza wa Jall, edhe i harojnë çdo pun të dynjas, duke përmend vetëm Allahun Azza wa Jall, si që tanë pak më herët. Duke falë namaz, duke lezu Kur'an, duke bo istikfar, duke bo tesbih Allahun Azza wa Jall, duke lavdru atë, duke madhru atë, duke bo tekbir, duke thënë lebejk Allahume lebejk, e kështu më ra. Janë përkushtu vetëm adhurimin maksimum ndaj Allahut Azza wa Jall. Kanë hargju, kanë sakrifiku, janë lodh, janë mundu, vetëm me shku me një vend që mulin me krijusin e tyre, me falendru atë për çdo të mirë që na i ka dhënë ai neve në jetën e përditshme. Na jep, do të na jep deri në atë moment sot jemi gjallë. Pra, brenda këtij ditëve Dhulhijxhes është dita e 8. Dita e teruvjes, kun të vendosën
haxhit në haxh, edhe i zhveshin të gjitha robët, rrinë vetëm me petku në bardhë, duke filluar me të përmendurit Allahut. Brenda 10 ditëve dhul haxhit është dita e 9, dita e Arafatit, të cilën kemi ndëgju shumë herë. Kjo ditë, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të, khairu yawmin talat alaihi shamsu yawm arafa. Dita më mirë kur të ka lind dielli është dita e Arafatit. Haxhin prej Minas shkojnë në Arafat, në kodrën e Arafatit, edhe tërë ditën e kalojnë duke përmend Allahun azza wa jall. Duke lut atina me përkushtimin më të madh, me sinqeritetin më të madh, duke drejtuar atina me pendimin më të madh, duke ju drejtuar ati me kërkesat më të vogla dhe më të mëdha të cilat i kanë. Me çdo gjë që ju bën ndërmend atyre për nevojat e veta të kësaj bote të ahiretit, i drejtohen Allahut azza wa jall duke kërkuar prej tij, sepse e din që Allahu azza wa jall i posedon të gjitha thesaret e kësaj bote. Çdo gjë që njeriu i bën ndërmend për to ekziston te Allahu azza wa jall. I vetmi Allahu azza wa jall është ai i cili ia plotson njeriu të gjitha kërkesat dhe të gjitha nevojat edhe i përgjigjet të gjitha lutjeve. I vetmi ai është i cili na ka kriju edhe atë çka është e nevojshme për ne. I bën njerëzit fatkesisht në vend se mi u drejtu krijuesit tyre, i cili e din se çka ka në zemrën tonë edhe jashtë saj, i cili e din çka është e nevojshme për ty, i cili e din çka është e mirë për ty edhe çka është e keqe, njerëzit shkojnë i drejtojnë dikujt tjetër. Në vend se mi u drejtu krijuesit, ai i cili na ka kriju në formën më të mirë, ai i cili na ka dalluar prej krijesave tjera, ai i cili na ka bërë më këmbës në tokë, e ka lënë tokën në sundimin tonë, jo në sundimin e krijesave tjera. Mi po fatkesisht njerëzit shkojnë edhe i drejtojnë dikujt tjetër. Allahu azza në këtë ditë, në këtë muaj Dhulhijhes, në fillimin e Dhulhijhes, e ka saktuar ditën e Arafatit, ku muslimani gjatë tërë ditës i drejtohet Allahut azza xal me lutje për çdo imëtësir, për çdo punë të madhe që ka nevojë për to, i kthehet, i ngrit duart ka qielli, edhe e kërkon prej Zotit vet, prej krijuesit vet. Dita më e mirë kur të kalin dielli, thot pejgamberi sa është dita e Arafatit. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Edhe ajo fjalë, shprehja më e mirë që i kam thënë unë dhe pejgambert e mëhershëm para meje në këtë ditë është fjala la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah është dhikri më i mirë. Pra, kjo ditë është kur Allahu më së shumti gjithashtu thot pejgamberi sa i lëron njerëzit nga zjarri i xhehenemit. Sipas hadithit të Aishës radhiallahu anha sahihun muslimin. Këtë ditë robi i drejtohet Allahut azza wa jall që mjallon xhenetin Firdaus, xhenetin më të lartë, më të mirë. I drejtohet Allahut azza wa jall që më ruajt prej zjarrit të xhehenemit, që më shpëtu prej ndëshkimit tina. Kërkon prej Allahut azza wa jall që mja bo logarinë e ti në ditën e gjykimit të letë. Mja bo të letë e loj loj tjerë punë cilat janë të preferuar për haxhiun edhe muslimanin këdi. Në këtë 10 ditë të Dhulhijhes është gjithashtu dita e Kurban Bajramit dhe ditëve dita e Kurban Bajramit kur të theret e 3 ditë tjera të cilat qunë ditët e të shrikut për haxhi të cilat janë haxh. Ku brenda këtyre 3 ditëve gjuajnë gurë, bojnë tawaf, e përmenin Allahun azza wa jall shumë edhe bojnë ibadet e tjera. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith të sakt: inna a'zama al-ayami 'inda Allah yawm an-nahri wa yawm al-qarr. Dita më e madhe, dita më madhështore tek Allahu azza wa jall është dita e Bajramit, wa yawm al-qarr, edhe ditët e tjera të shikut, dita 2, e 3 dhe 4, posaçërisht për haxhi të cilët janë haxh, ku to bojnë dhikr Allahun azza wa jall. Allahu azza wa jall ka thënë Kur'an: "Fasalli li rabbika wanhar." Fasalli li rabbika, falu për Zotin tën, wanhar, edhe thër kurban. E ka urdhëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me prejnë kurban brenda këtyre ditë posaçërisht ditën e Bajramit për shkak vlerës së madhe që e kanë to. Edhe kjo ky element
Ky komponent tregon në vlerën e madhe të cilën e kanë këto 10 ditë të muajit Dhulhijhës sipas hënës. Allahu azza jall tham se është betu në këto ditë të 10 ditë të Dhulhijhës. Allahu azza jall është betu edhe në ditët të cilët vijnë pas ditës Bajramit. 11-a, 12-a, 13-a. Ku Allah gjithë thënë Kur'an, Wadhkurullah fi ejemin ma'duda, dhe përmendeni Allahu në zëgjel në ditët e ma'duda të numruara. Kur të kthejeni nga Arafati, Allah gjithë ka thënë Kur'an, qka përmendë e Zotit. Prap, e kynë, po kthejesh për ditës Arafati. Kun të përmendët Allahu në zëgjel, prap vazhdën me përmendin e Allahu të zëgjel. Me një ajë tjetër thotë, përmendeni Allahu në zëgjel në ditët e numruara, 11, 12, 13. Përmendja e Allahut Azza wa Jall. Pse? Sepse në to robi është i lidhur me Allahun Azza wa Jall, edhe vlera e përmendjes së Allahut Azza wa Jall është shumë shumë e madhe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë me një hadith kur flet për vlerën e 10 ditëve të Dhulhijhes, kështu: "Ma min ayamin al-amalu salihu fiha uhibbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam." Thot nuk ka dit e që vepra e mirë të jetë më dashur tek Allahu Azza wa Jall se brenda këtyre dhe ditve. Se brenda këtyre dhe thot çdo vepër e mirë që ne bën ti o musliman brenda këtyre dhe ditve është shumë më e dashur te Allahu Azza wa Jall sepse po ato vepra të cilat i bën ditëve tjera. Për shembull, brenda këtyre dhe ditve të Dhulhijhes ka dhoni sadaka. Një lëmosh. Kjo lëmosh e jotja e ka vlerën shumë më të madhe tek Allahu Azza wa Jall se sa ditëve tjera. Brenda këtyre 10 ditëve i ke ndihmuar dikujt me punë fizike për shkak. Kjo edhe këtë e ke bërë për hir të Zotit. Kjo punë e jotja që ke bërë dikujt është me vlerë më të madhe tek Allahu Azza wa Jall. Shpërblimi është më i madh tek Allahu Azza wa Jall se sa ditëve tjera. Për cilë është problem, e din vetëm Allah, zë na nuk e tim. A e din vetëm se si është problem ato. Brenda këtyre 10 ditëve, një namaz i joti, i cilin e bën vullnetar, është vlera e saj, ma më dhe të ka Allah, zë se sa 10 ditëve tjera. Pse, se Allah, zë le ka vequ këto 10 ditë, që robit me idhon bonuse më shumë, që me idhon premisa më shumë, që shpërblim më shumë, që me nëzitë, më u lidh më shumë për Zotin e vet, më u lidh më shumë për krijuesin e vet. Pra, çdo punë jotja brenda këtyre 10 ditëve është më e dashur te Allahu Azza që do të thotë më e shpërblyeshme, në më shumë sevape se sa ditëve tjera. Ky hadith i pejgamberit sa më tregon në vlerën e madhe që kanë këto 10 ditë të Dhulhijhes. Shokët e tij kur ndëgjun këtë fjalë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thanë: "Ya Rasulullah, o shok i Allah, o pejgamberi i Allahut." As përpjekje në rrugën e Allahut Azza wa Jall, as lufta në rrugën e Allahut Azza wa Jall nuk ka vlerë më të madhe se sa puna e mirë bën këtyre 10 ditëve. Pejgamberi son tha as ajo. Përveç asaj, personi i cili del në rrugën e Allahut Azza wa Jall me pasurinë e tij, me shpirtin e tij, me mallin e tij, edhe nuk kthehet më asgjë tjetër. Në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Ma min ayamin al-amalu fiha afdal min ayamil ashr." Nuk ka ditë që puna të është më e mirë se sa brenda këtyre 10 ditëve, se sa brenda këtyre 10 ditëve. Këto hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tregojnë në vlerën e madhe që ka 10 ditë i Dhulhijhes. 10 ditë i Dhulhijhes. Është bërë zakon që brenda këtyre 10 ditëve të Dhulhijhes njerëzit të agjerojnë. Pejgamberi sa këtë hadith që ne pamë pak më herë, nuk e ka caktuar ndonjë vepër, nuk e ka përkufizuar, nuk e ka përcaktuar, nuk e ka perceptuar, nuk ka thonë ç'kjo vepër, po çdo vepër. Mi po tek njerëzit është bërë traditë, kudo në botë tek muslimanët, pa marrë çfarë vendi gjendet, është bërë traditë që ata këto ditë të veçojnë me agjerim. Të ditë të veqojnë ma gjërim, mi po, e vërtet është se këto ditë veqo nuk duhet me vequnë ma vetë ma gjërim.
Sepse pejgamberi sa kanë nxitur çdo vepër të mirë e nuk i ka veçuar agjërimin prej veprave të tjera. Mirë po, brenda këtyre dhe ditëve, muslimani e ka të lejuar me bëj agjërim. Po sa qërësht ditën e nën, ditën e Arafatit, kur pejgamberi sallallahu aleyhi sallam ka thonë se kush agjëron ditën e Arafatit, i falin ati gjunahet e vitit kalum edhe vitit tarsh. Sevap shumë i madh. Shpërblim shumë e madh, i madh. Të falem katët e vitit kalum, të ditën e Arafatit. Prej asoj ditë mbrapa, shatë ka për të një vit, gjitha mëkatët i kitë falur. Prej ditës Arafatit, deri në Arafatit në arshën, gjitha mëkatët i kitë falur. Kjo ditë, nuk do të me këtë kuptu, dikush edhe me menu që une pas soj ditë po bëjmë qëfar do mëkatët sepse kanë falur. Jo, kjo është për qëllim, për asat cilët nuk i bëjmë mëkatët me qëllim. Po e bëjmë katët me qëllim sepse pas na mundësi me bo se po në falet. Jo, mi po në katët njëri ju ndollë me to me bo. Sepse çdo biri i Ademit është gjunaqa, çdo biri i Ademit është mëkaton, çdo biri i Ademit gabon. I biri i Ademit e ka për armik shejtanin, i cili vazhdimisht i cytë ati, vazhdimisht i shpal ati mendimi, ide të keqe, të këqija, edhe nxit atë në vepra të këqija. Mi po, robi, çka? Agjeron duke kërku që prej Allahut Azza wa Jall dhe pas mos preventive për me rujt prej ndëshkimit të Allahut Azza wa Jall. Se nuk është agjerimi puna më e vlefshme dhe më e shmuar bën këtyre dhe Dhulhijve, Dhulhijës është edhe një hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku pejgamberi son tregon se cila është puna më e mirë bën këtyre dhe ditëve, si transmetohet në një thënie autentike: ma min ayamin a'zamu indallahi wa la habbu ilayhi al'amalu fihin min hadhihi al-ayami al-'ashr fa akthiru fihin min at-takbir wa tahlil wa tahmid. Nukadit cilat jan mat maya tek Allah, më madhështore dhe më dashur tek ai veprat se sa këto 10 ditët. Kështu që, thot pejgamberi, kështu që, fa'kthiru fihin, shpeshtoni brenda këtyre dhe ditëve tekbirin, Allahu Akbar, tahlilin, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shpeshtoj gjuha yte e ta përsërit këto. E ta bën si refren. Ka sillesh la ilaha illallah, la ilaha illallah, 10 ditë. E veçoj me të përmendrit Allahu Azza wa tahmid edhe alhamdulillah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Thuaj më shpesh alhamdulillah. Thuaj më shpesh Allahu Akbar. Thuaj më shpesh la ilaha illallah. Kjo është vepra më e dashur tek Allahu Azza Jall brenda këtyre 10 ditëve, të cilën e ka specifikuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Cili e ka specifikuar pejgamberi i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregon se cila është puna më e mirë edhe më e dashur tek Allahu Azza wa Jall. Tek Allahu Azza wa Jall brenda këtyre dhe ditëve. Po është vërtet që është transmetuar nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se pejgamberi ka agjëruar brenda këtyre dhe ditëve. Bile disa prej tyre transmetim ka përmend se kinse e ka agjëruar nën ditë e para të Dhulhijhes gjitha. Mirë po, Aisha radiallahu anha, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e cila për cilën dietar të Islamit ka thënë se ka qenë më e ditur me gjendjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sepse ka jetuar me to. Ka ndaj natën dhe ditën me to, e ka ditë çfarë adhurimi ka bërë natën, çfarë adhurimi ka bërë gjatë ditës. Aisha radiallahu anha ka thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur nuk i ka agjëruar 10 ditën në tërsi. Bashkimi mes këtyre thënieve të shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe gruas tina është se Aisha radhiyallahu anha e ka mohu se i ka agjëruar tërsisht. Mi po se të nëntën e ka agjëruar, po e kanë pohue shok tjetë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ditën e Arafatit e ka agjëruar, mi po jo tër 10 ditën. Kështu që prej muslimanit e çka kërkohet brenda këtyre 10 ditëve është që më agjëruan ndonjë ditë jo, mi po të 9-ën
është më i imagjeru, është shumë i preferuar, për shkak shpërblimit më që përmenën pak më herët, që e ka agjërimi ditës së Arafatit për ata që nuk janë haxh, jo për ata që janë haxh, sepse haxhit ditën e Arafatit e kanë të agjëruar, të ndaluar të agjërojnë. E kanë të ndaluar të agjërojnë, përveç atyre që kanë shkuar në haxh, edhe nuk kanë tolla me prej kurbanit, atëherë ata do të agjëru 3 ditë sa të jenë atje edhe 7 masit kthehen në vend të kurbanit për cilin nuk kanë pas tolla me vlerë kurbani. Në bazë kësaj kuptojmë se agjërimi thotë të gjitha dhe ditëve do nuk është sunet i tërë ditëve fare, por se agjëron diçka e diçka jo, kurse agjërimi i ditës së 9 është prej sunetit të fortë, sepse fshin gjinohet e vitit kalum dhe të vitit tashëm. Dhe në bazë të këtyre tekste, nga Kurani dhe Hadithi, vërejmë se veprat të cilat kërkohet nga besimtari që të shpeshtoj janë lezimi Kuranit, lmosha, agjerimi, përmendja Allahut azhër dhikri, vizitimi smuarve, kujdesi ndaj jetimit, sadakaja ndaj nevojtarit, ndimës, udhëtarit rrugës, dhe mbi të gjitha në bazë të hadithe që e cekëm është përmendja e Allahut azhër dhikri, përmendja Allahut azhër dhikri. Djetarët kanë debatu rreth asaj se cilët jenë më të mira. A jenë më të mira 10 netët e fundit të muajit Ramazan apo 10 ditët e Dhulhijhes. Përfundimi, rezumeja, në bazë të argumenteve është se 10 netët e fundit të Ramazanit e që në to është nata dhe e kadrit apo katrazegja që është një të këdisa të këpopli, janë më të mira se netët e 10 ditëve të Dhulhijhes. Mirë po, 10 ditët e Dhulhijhes janë më të mira se 10 ditët e fundit të muajit Ramazanit. Të dallimi është në natë edhe në ditë. 10 netët e Ramazanit, 10 netët e fundit të Ramazanit, janë më të mira se netët e para të Dhulhijhes, për shkak se ato janë 10 natë ku to lypet nata e kadrit. Natë e cila është më mirë se 1000 natë, se na 1000 vit tjera. Sësa, 1000 vit tjera. Natë në cilën, në to, ka hajratët maja, ka punët maja, shumë të cilët Allahu Azzel i lirën në robrit e ti. Kurse, 10 ditët e Dhulhijhes dalojnë dhe jenë më të mira, më të vleshme, se 10 ditët e fundit të Ramazanit, përshkak se në këto 10 ditë të Dhulhijhes gjende si shtam dita Arafatit, dita Kurban Bajramit, dita Tërwijes, dita 3 ditë të tjera mas ditës Bajramit, e kështu më radh, e kështu më radh. Kjo në përgjithësi është ajo çka ka mundësi me u fol për këto 10 ditë të para të Dhulhijhes, ditë në cilët pra muslimani duhet t'i ketë për asysh të pregaditet për to që tani sepse kanë mitë pak ditë, e ata të cilët e kanë bun jetë që me prej kurban në ditën e ditëve të Bajramit duhet t'a kenë për asysh se që në momentin që hyn dita e par e muaj Dhulhijhes aje ka ndalume t'i qetë flokët apo t'a nxjerrë ndonjë kimje prej flokës, e ka ndalume të tiruaj vendet e turpshme, të pastroj vendet e turpshme, e ka ndalume me jek thonjet, gjithashtu, apo ndë një pjesë lkurës për i trupi ti, apo ndë një qime, kështu me raf. Këtë e një sapun që aj i cilë është kudistari familjës, edhe dëshiron e ka bon njët me prej kurban për vetë dhe për familjën e vetë, prej ditës parë të Dhulhijhes i ka ndalume me shkurtu flokt, me prej thojt, apo me ek ndonjë qimi prej trupit tina. E ka ndalume se këto lejohet me bo për të vetën pas prejrës kurbanit. Kjo është diçka që ka kërku Allahu Azza wa Jall për atyre dhe pejgamberi ti, për atyre se të e kam bo njët me prej kurbanit, andaj ata se të e kam bo njët duhet të kenë parasysh këtë regull, sepse shumë i rëndësishëm, dhe prejrëja kurbanit për cilën do të flasim inshallah në herën e ardhshme,
është një shenjë e këtij umeti të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç ka thënë, shenjë e umeteve të tjera. E lusim Allahun azza wa jall që na i shtoj veprat e mira bërë në këtyre dhe ditëve, agjerimin të përmendurit Allahut azza wa jall posaçërisht, dhe vepra tjera të cilët i mërmërën pak më herët, na i pranoj Allahu azza wa jall ato dhe të ashohim atyre ojrin në këtë botë, ashtu se na, sikur se na heret. Allahu azza wa jall është ai i cili ndëgjën lutjet tona dhe u përgjigjet atyre deri në takimin e ardhshëm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.